Gazetari Ertan Hoxha ka denoncuar ekzekutimin e një shqiptari jashtë vendit ngjarje që sipas tij është mbajtur e fshehtë dhe nuk ka pasur asnjë reagim për të. I ftuar në emisionin Opinion, Hoxha tha se ngjarja ka ndodhur në një resort luksoz më datë 17 korrik të këtij viti, por policia e shtetit nuk ka bërë asnjë reagim lidhur me këtë ngjarje. Tham që me të huajt nuk zbardhet, por një shqiptar ka gjetur vdekjen me armë zjarri në një resort luksoz. Jam përpjekur që të marr informacione, por nuk më ka dhënë askush asnjë informacion. Është shqiptar. Ngjarja ndodhi në një resort luksoz dhe askush nuk thot asgjë. Kjo ndodh sepse janë superfuqit që menaxhojnë gjithçka. Ka ndodhur mosgaboj diku më 17 korrik dhe nuk ka asnjë detaj në lidhje me këtë ngjarje, thot gazetari Hoxha. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.